A je duke kërkuar një apartament 1+1 për blerje? Rri këtu dhe shikoje këtë video deri në fund. Jemi këtu tek rezidenca Oksa për t'ju prezantuar një ndër disa apartamente që kemi për shitje te kjo rezidencë. Mirë se erdhët në shtëpi dhe shpresoj të keni hyrë me këmbë të djathtë. Këtu ndodhemi tek pjesa e sallonit, ku në fund tek cepi kemi të vendosur pjesën e kuzhinës, që sipas modelit të kësaj planimetrie. Këtu kemi të vendosur pjesën e shkarkimeve dhe rubinetave, sipër pastaj kemi pjesën e aspirimit dhe këtu është menduar ambienti ndenjës. Televizorin e kemi nga kjo anë dhe këndin nga ana tjetër. Gjithashtu një tavolinë e vogël ngrënie këtu. Por gjithsesi ju e dini më mirë se çfarë mobilimi i përshtatet stilit tuaj të jetesës. Tualetin e vetëm të shtëpisë e kemi aty dhe është me ajrim natyral me dritare. Dritaren e kemi lart te cepi majtas, mund ta shikoni. Gjithashtu tualeti është izoluar me pllaka deri lart tavan. Dhe kalojmë tek pjesa e dhomës gjumit. Dhoma e gjumit ka gjithashtu dhe dalje në ballkon. Vlen për të përmendur fakti që lartësia me këtë apartament është pothuajse 2.8 metra e lartë. Që në qoftë se ju doni të bëni diçka investim te pjesa e dritave LED me spote, siç po bëhen shumica sot, se kështu është trendi, e keni mundësinë dhe lehtësinë për ta bërë. Ky është një apartament 1+1 me sipërfaqe ekonomike, 55 metra katror bruto dhe 49 metra katror neto dhe ndodhet tek rezidenca Oksa në Freskë, ndërtimi 2025-ës i pabanuar më parë, që ju jeni të parë që do shkelni këtu për të jetuar domethënë se kemi ardhur nga gjë disa herë. Dhe çmimi është 80.000 euro. Për më shumë informacion ose për ta parë nga afër dhe për ta shkelur dhe ju këtë pronë, na kontaktoni në 069 254 2490.